Mirëse vjen. Po, përshëndetje, mirë se u gjej. Si është sot gjendja jote, kujtim? Tani, kur erdha, këtu erdha me një djegje të shkallës 2B, si që quanin këta. 2D. Po, të avancu me se 2A, me sa kuptoj. Sot, pas ka shkuar në shumë zonat drejt treshit. Po, shpresojmë në i kurim më intensiv, edhe po presim. Në cilën pjesë të kujtim kryesisht djegjen? Në cilën pjesë të trupit ka qenë kryesisht djegja? Djegja rastësisht, se ndodhi, me sa kuptova unë, diku shodhi një molotov, edhe u pengu nga një pemë lartë në degë, edhe i shkoj policëve të këmbët. Policët, në vënd të hapeshin, edhe kanë mjetet e veta për këto raste, ato për kundër, si njerë i ra me shqin, e ma hodhi mu direkt të këmbët. Që u isha rrëth 8 metrë lërë. Ashtë 8 metrë të shisë, nuk po i venë. Ajo direkt më shpërtheu, edhe më mori gjithë, ato që i kësha veshë i pak tuta sportive, më atletën me këto, dhe më dhëmë flaka, edhe në atë loj, a, si të thuash, alarmimit të papritur, se se me ndonë, po të patën, arritëm, të shuajmë, dikush me erdi në ndimë dhe me ujë, dikush të tukëm vënd diçka. Kush të ndimoj? Kush të ndimoj? Kush të ka ndimuar gjatë atyre momenteve? Kështë si qisha, u largova në drejtim të 50 kacit si që tonë dhe muzeot komtarë sa të ishte një ambulancë. E thashtë për dërgotët më bite në spital. E qartë, të lutam që të ndalimi pak këtu. Kujtim, nuk e di nëse më digjon. Po, të ndalimi pak këtu, se shumë e rëndësishme. Pak më lartë zërin, po tjetë mundur. Pa tjetër, do të mnimoj regjia që të më digjosh dhe ti më mirë. Pra ti ke që në protest, ishe në vijën e parë, ishe në frontin e parë në këtë përbalje, ti kishe molotov me veta? Një gjo, unë s'kam pas njerë molotov dhe natyra ime, ose moralim. Jo se i dënoj të protesta kur përdorët ka jepë, se të themi jo, edhe në i molotov. Nuk mund bëhem hipokrit, para një shteti që këthen vete në një regjim, ata shambar ka loj-loj mbrojtje, loj-loj mjetësh. Edhe tani, me thonë drejtën, për qeni sinqerë, kemi të bëjmë për mu me një regjim, që nuk do me ditë, me ndasët, do ngrijen këtë rratë, do t'i përcjelim, do vim prapë. E kuptoj, me gjitha të... Unë nuk kam pas asë molotov, asë gjerë në dorë, shku do t'më shofish në gjithë protestim që ose më kanë kap kamrat, unë nuk jam i molotovit e këto. Se vetë moshë, këtë 68 vjetës po shkoj, nga natyra kam aq kultur, por ama, kur fillo puna që më duket që e ka një betej, më duket se edhe ato pas ka një justifikim. E kuptoj. Me gjitha të prapë nuk du. Du që të gjinet një rrug që të kuptoj njerëzit, se nuk mund të shkëtë në loj ose dignitetin, ose loj formash, ose loj shgënjime, që po mësojnë, qof nga drejtësia, qof nga gjithë shka tjetër. Edhe ti tash i tashtyrisht e punë. Unë nuk jam, se du të prezentoj vetën dhe këtu, dhe unë, për fa, nuk jam përfshin e jenë në politikë ose antarësim, me gjithë se s'ka as një gjëtë të keqe, po për rastin konkret, as vajza ime, as bashkëshortja ime, as edhe një vajzë tjetër që kam të madhe, dhe nuk kemi përfshime, gjithë se kanë marru ka jërësim, vajza ime të shiqi, u lidhë me ju, po marron dhe një shkollë të dytë, marroj bachelorin, përveç shaktrimit 5 vjetë që kam marru dhe për shkenca politike, edhe vajza tjetër marru për psikologi klinik, me gjithë atë, unë e kam djerë si qytetarët nevojshme,